në një lidhje tjetër, por identifikuar dhe është shofer i një mjet tip furgoni. Konflikti midis i Dajet Dullës, i cili ka mbetur viktim i qëlluar me një fikë në zemër dhe shtetasit AK identifikuar si autori ngjarjes, ka nisur për rrugën në të cilët kalojnë të dy, kalojnë dy familje. Të shpikërisht rruga ku është bërë shkak për ngjarjen për një konflikt të hershëm midis dy familjeve, mësohet se sot ata janë grindur për shkak se autori i cili kalon me furgon duhet i ketë dhënë rrugën viktimës, ndërkohë që edhe viktima pretendonte po të njëjtën gjë të kalonte në të njëjtën rrugë, ndërkohë që rruga ka qenë shkak i këtij konflikti. Gjithsesi, këto bëhen me dije paraprakisht në lidhje me ngjarjen e rënd ku mbeti i vrarë 34 vjeçari në zonën e Plepave në Durrës. Ai është sjellë këtu në spitalin e Durrësit, unë aktualisht flas nga spitali i Durrësit, është sjellë nga familjarët e tij. Me mbërritjen e tij në spital ai nuk ka pasur shenja jetë, çka do të thotë se vdekja ka ndodhur e menjëhershme apo gjatë rrugës, pavarësisht se edhe policia dhe shërbimi urgjencës kanë mbërritur menjëherë në vendin e ngjarjes për ta transportuar të drejt spitalit. Siç mësova, kanë qenë familjarët e tij, ka qenë bashkëshortja, por edhe njerëz të tjerë, të cilët e kanë sjellë drejt spitalit me shpresë se 34 vjeçari do të mbijetonte, ndërkohë që aktualisht që flasim, policia e Durrësit është duke punuar për zbardhjen e kësaj ngjarje shumë të rënduesën, pasi është e dyta brenda një harku kohor për 24 orësh. Vetëm mbrëmjen e shkuar në Durrës është vrarë një 39 vjeçari, janë plagosur të tjerë, ndërkohë që ka 5 arrestuar e 3 të shpallur në kërkim për ngjarjen e mbrëmshme. Ola, me qartë, Klodi, faleminderit për gjithë aftësitë që ju përsodët në studio. Dhe duke ju referuar ngjarjes së djeshme, janë 5 personat arrestuar.